Disa minuta më parë, një reagim në Instastory ka ardhur nga Hedi Baci, teksa falenderon Fasat për gjithë mbështetjen dhe dashurinë që ka marrë nga ata. Ajo shpreh se për shkak të disa problemeve shëndetësore me syt nuk ka mundur dot të jetë aktiva ai sa duhet në Instagram. Më vjen keq që nuk jam shumë pranë me ju, por kam probleme me syt, ndoshta një infeksion i krijuar nga stresi, por ju premtoj se shumë shpejt do të jem më shumë aktive. Ju dua të gjithëve, shpreh ndër të tjera bukuroshje. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.